Kjo është shkolla fillore e mesme ullët Alik Elmendi në Barilev. Në këtë shkollë janë vendosur kamerat e sigurisë, të cilat mundsojnë mbikëqyrje 24 orëshe në soazat e sigurisë brendshme, por edhe në afërsitë e saj. Këto kamera janë vendosur për t'i parandaluar veprimet vandale, sjelljet e pahijshme të nxënësve dhe raste tjera ku cënohet e drejta tyre në forma më të rënda. Ky veprim i drejtorisë arsimit bëri që reagimet e prindërve të jenë pozitive dhe përmezërit të kryesuese së këshillit të prindërve të Uta Imeri t'i adresojnë kërkesat dhe prioritetet të fëmijëve të tyre. Ne si prind e kemi mirëprit këtë çështje në vendosjeve të kamerave, ka qenë jashtëzakonisht e mirëpritur. Jo ndoshta pse shkolla jon ka pas dhun, jo pse ndoshta shkolla jon ka pas jo siguri, jo pse ndoshta shkolla jon ka pas diçka që ne si prind duhet më friksu, por thjesht fëmijët përderisa e din që dikush po i ndjek, kur them dikush po i ndjek, është vendosja kamerave gjithmonë, ata e kanë një përgjegjësi pak më ndryshe dhe janë më të kujdesshëm në çdo hap. Gjithashtu është i mirë edhe bashkëpunimi, ose më thënë trekëndshi, bashkëpunues ndërmjet mësuesit, prindrit dhe nxënësve. Unë sekretari i Këshillit të Prindve mundohem me miratimin e gjithë prindve, me ankesat, kërkesat, gjithçka që ata kanë, t'i dalizat. Fjala ime, do më thënë, është brohoritja e tyre, që të them drejten në shumicën e rasteve është një, nuk them barë, po është një përgjegjësi që dan bajagi punë. Drejtoresha e kësaj shkolle thotë se më mirë është parandalohen dukurit negative me veprimet të tila, si kurse vendosja e kamerave të sigurisë dhe për fëmijet gjithnjë të mendohen zgjidhje produktive. Për neve ka qenë e mirësor dhe në vendosja kamerave në shkollë, ku është pritë shumë mirë nga ana e nxënësve, mësimdhënësve dhe duke përfshirë edhe komunitetin. Ja, shpresojmë që në të ardhmen, se tu e pa gjendje në Kosovë, tek nxënësit e gjeneratat e reja, nuk po flasë veç atë këndin e shkollave të mesme, mirë po dhe shkollave fillore, të ulta, ku një pjesë e fëmijëve tash kanë një siguri më të madhe për shkeljen e disa drejtave të fëmijëve. Imeri thot se bashkëpunimi prind mësimdhënës nxënës ka lehtësuar funksionimin e procesit mësimor dhe ka treguar sukses duke i parë rezultatet e nxënësve. Si nënë tre fëmijëve shpesh nuk mundem ja dal vetëm me fëmijët e mi, po ti kesh mbisu pe 300 kërkesa, 300 ankesa, 300 gzime, hidrime, sa shkolla i posedon numrin e nxënësve, nga një herë është e vështirë, por bashkëpunimi i ndërfillt me drejtoreshën tani menaxherën e shkollës na ka mundsu dhe na ka bërë shumë të lehtë, sepse për çdo gjë që kemi diskutojmë bashkarisht, qoftë përmes takimeve këtu brenda në shkollë, përmes bisedave virtuale, por është vërtet lehtësim, sepse kur je e mirëpritur brenda atij institucioni ku fëmiu yt zhvillon karrierën për të ardhmen e tij, është bekim për neve prindve. Ndërkatë se duket infrastrukturës përshihet që është një infrastrukturë e re, ka ndryqim për të mjaftushëm dhe ka pajisje që nxënësit të realizojnë programin e tyre dhe aktivitetet e tyre në soaza në temi të një procesi normal në mësimor. Po, vlenë të se këtë se investimi ose puna e palëshme e Ministrisë Arsimit, me Drejtorinë e Arsimit dhe me donatorët për rreth, e kam bërë shkollën tonë si shkollë në vendet urbane. Dhe nuk ka më mirë se fëmija të ndjen vetën i socializuar, të ndjen vetën me gjitha pajisjet e mundshme për të zhvilluar mësimet tutje. Se ndoshta mbaj mend kur unë kam ardhë nuse në këtë vend dhe kam sjellë fëmijën për herë të parë, ka qenë shkolla e vjetër, kanë qenë disa gjona që ne i kemi kërku gjithëherë, i kemi ndrru mi pas gjithëherë, dhe tani që e gëzojmë këtë objekt të ri, në ambitet vetëm puna. Që sa po është në të kjo objekt? Me thënë saksisht, ndo 70 vite.
Kjo po i ndihmon edhe në monitorim të procesit mësimor dhe në ngritje të përgjegjësisë. Kjo shifet prej ditës parë. Edhe nga ona mësimdhënësve ku janë precis në orën mësimore, ku pesho që janë strikt, ma shumë edhe mësimdhënësit, jo që se kemi besu, po mirë po janë ato vetë kamera e bën ato të vetën. Mirë po edhe në të nxënësit ka është paraqitën shumë mirë. Është e ndjenja përgjithsisë? Po, ndjenja përgjithsisë me mova. E ndërkaq për ndërritë sa mund jenë tani më të shumë? Shumë, shumë janë falënderues. Drejtorisë arsimit, se drejtoria arsimit e ka bo këtë hap, ku jemi falënderues shumë të mëdhaj. Nxënësit e kësaj shkolle shpeshherë janë treguar të suksesshëm edhe në gara nacionale, thot kryesuesja e Këshillit të Prindërve. Në disa raste, shembull kanë garat frapimit, garat e robotikës me teknologjinë se nuk gabohem, nuk e di sa jam e saktë. Kam, do më thonë që e shprehen atë dijen ndër vete, po tutje fëmijët kam pas edhe gara dhe nacionale, se e di me fëmijën tim, kam marrë pjesë në garat e matematikës dhe është të zgjedhë abdin prej të mirëve në atë garë dhe na ka, e përkrahin. E përkrahin edhe të tjerët, për shembull se bashkëveprimi ose socializimi është një siguri edhe për fëmijën që ata nesër kanë me vazhdu jashtë a vendit. Kupton, edhe kur e kanë atë ngrohtësinë, kanë atë mirëpritjen, atëherë nuk besoj që kanë me pas frigën. Në këtë shkollë është hapur edhe qendra për socializimin e hershëm për fëmijët. Është hapja e qendrës për zhvillimin e hershëm dhe socializimin e fëmijëve, do më thënë në moshën e hershme, që kjo që e bën që fëmijët tanë, do të thotë prej moshës 3 deri në 5 vjet, kanë qasje me institucionet e arsimit, dhe e vetëmja fjallë ose vetëmja shpreje që mundem mja u dediku atyre është vazhdoni për para, sepse të mëdhajt i keni mrapa. Kur them të mëdhajt, do më thonë janë mësimdhënës që gjithmoni përkrahin, jemi në prindri që asnjëherë nuk kemi rreshtur të ndalemi gjatë kërkesave shumë e ma shumë për të mirën e tyne, se shpesherë dimë edhe ne të ngrisim zonin në çështje të caktuara nëse ne kemi ndonjë jo pak naci që ndoshta janë të pak të ato raste, ndoshta pak edhe heq kemi të tila raste, mirë po nuk hezitojmë, nuk hezitojmë, sepse e ardhmja e Kosovës më varet prej rinis, ne po investojmë në rini. Pol, drejtorisë të arsimit prap PCK, bashkëpuni me organizatën jo qeveritare Save the Children, para dhe ditë shkolla e Barilevës është bëdhur me qendrën e fëmijëve, prej moshës 3 deri në moshën 5. Ku është prit jashtëzakonisht mirë, jemi kemi 46 fëmijë në qendër, ku vijojnë, mësë me thamë, simin po lojrat, ku diçka për neve ka qenë për fshatin tonë, ka qenë një mrekulli jashtëzakonisht e madhe. Shpresojmë që shumë shpejt do të bëhet një aneks bashkëpunim me drejtorinë e arsimit, ku do të me bëhet në një kërkes, në bëhet një aneks jashtë shkollës, ku numri dhe interesimi është shumë i madhë. Është interesimi i madhë edhe për fëmijët me qëndrim gjithditor. Infrastruktura e shkollës është boshte për punë efikase, thot drejtoresha Pireva. Kur kemi një infrastrukturë të rregullt, edhe kemi infrastrukturë të mirë, në shkolla na nuk kemi çare edhe për rritë cilësinë në mësem. Gjitha këto falë prapë po them, falë drejtorisë arsimit, në shkollën e Barilevës nuk kemi pas një rrëthoj që ka qenë me një armatur shumë e sot e kemi rrëthoje në re, i kemi ndryshimin, lyrjen, i kemi dyrë të reja. E qëllimin e vendosjes e kamerave e tregon edhe drejtoresha e drejtorisë së arsimit në komunën e Prishtinës, Besian Musmurati.
ne po vazhdojmë që të cilën shkollë të vendosim kamerat e sigurisë, po besoj që deri në fund vitit do ta përfundojmë, do t'i përfundojmë gjitha shkollat e Prishtinës. Ka pas shkolla ku ka pas kamerat sigurisë, po që kanë qenë jashtë funksionit, edhe ato po i riparojmë. Kësaj herë të fundit e kemi pas në shkollën Alik Elmendi në Barilev, që e kam po edhe kur kam shku me vizitu shkollën, kanë qenë dhe lumtur sepse ka pas, ndoshta jo për problemet sigurisë me nxënës, por ka pas probleme të vandalizmit afër shkollës, edhe ky është një fenomen që përmes kamerave sigurisë, pastaj menaxhmenti i shkollës mundet me u siguru që do të thotë nuk ka dëmtim të pronës, mbajnë më shumë rregull edhe brenda korridoreve kështu me radhë. Kështu që ka qenë një projekt që kanë mirëprit gjithë, po më shumë të kanë mirëprit prindrit. Ky plan është bërë me rekomandim edhe të policisë së Kosovës. Kemi hartu planin e sigurisë në shkolla, edhe të thotë, më vjen mirë që kemi arritur që më një herë të reagojmë, edhe të bëjmë furnizimin me kamera, edhe si vjetë kemi një shpallje të re për kamera të sigurisë, në rast se do të kemi nevojë për më shumë kamera, gjë që nuk e besoj, por do të thotë do të vazhdojmë nga vitin vet, që sepse me të vërtet temën e sigurisë në shkolla e kemi tepër. Vendosja e kamerave do të bëhet në të gjitha shkollat e kryeqytetit, lagjeve e fshatrave të ciklit të ulët të mesëm të lartë, gjithnjë duke i dhënë prioritet sigurisë nxënësve brenda shkollës dhe në afërsitë të saj. Mënyrë kjo që të shmangen problemet dhe të ruhet siguria nxënësve dhe stafit të shkollës. Ka të bëj me të dyja në fakt. Për neve është më rëndësi që si institucion edukativ arsimore ne mbajmë pjesën edukativ arsimore. Unë personalisht jam kundër militarizimit shkollës, edhe në parim mendoj që sepse po shoh shumë prind që tash më kanë shkruar duhet me pas kamera në klasë kështu me radhë. Unë mendoj që edhe në korridore vetë jemi në një zonë ku do thotë duhet të mendojmë se cili është hapi i rrotës, sepse me të vërtetë po flasim për privatësinë e nxënësve, edhe unë mendoj që prapë se prapë shkolla duhet të qenë institucion edukativ arsimor. Kështu që duke e pas këtë parasysh, po duke e pas gjithashtu edhe incidentet në rritje, që më së shumti janë shkaktuar prej mbylljeve gjata gjatë pandemisë edhe efektit që pandemia e ka pasur në fëmijë, e kemi pa të arsyeshme me ndërmarr hapa të tillë. Kjo nuk do të thotë që nuk do të ketë dhunë shkolla. Kjo është vetëm një hap parandalues ku do të thotë drejtoria e shkollës do të mund të ndërmarr masa nëse ka raste dhunës, po në të njëjtën kohë edhe hapa më të rëndësishëm janë ato se çfarë do të bëjmë brenda shkollës, si do të flasim me nxënësit, edhe si do të trajtojmë dhunën në nivel të nxënësve. Kamerat e sigurisë janë vetëm një element shumë i vogël që nuk garantojnë që në shkollë nuk do të ketë bullizëm, që në shkollë nuk do të ketë fenomene negative, por vetëm se bëjnë një menaxhim të përgjithshëm shkollës. Kështu që kemi filluar me disa hapa konkret, që për shembull shenjimin e vend kalimeve para shkollave. Ato ja paraqesin rrezik për sigurinë e fëmijëve, vendosjen e kamerave të sigurisë, ambientet brenda shkollave, po mundohemi mi renovuar që me qenë soma miqësore për fëmijët, sepse dhe ajo e ka ndikimin e vet. Por mbetet pjesa e vështirë e cila kërkon bashkëpunim të zinxhirit institucional. Është ai luftimi sjelljeve të dhunshme, dhe ngacmimeve dhe fenomeneve të tjera, të cilat e dëmtojnë fëmijën dhe zhvillimin e tij. Tash pjesa më e vështirë do të jetë ku do të punojmë me psikologët e shkollave, sepse kemi punuar 25 psikologë të ri që çdo shkollë të Prishtinës të ketë psikologun e vet, edhe pastaj të punojmë në bullizëm, të punojmë në ngacmime, edhe të punojmë në trajtimin e këtyre temave me rëndësi që nuk kanë bëjnë fare me infrastrukturën, po kanë bëjnë me inteligjencën emocionale të fëmijëve, që mendoj që është po aq e rëndësishme nëse jo edhe më e rëndësishme. Bullizmi thuhet se nuk ka qenë fare fenomen i theksuar në shkollën fillore dhe të mesme të ulët, Alik Elmendi në Barilev. Sa i përket vendosjeve të kamerave, mund them që është plus, po edhe mund them që nuk është. Sepse në vendin tonë, këto gjana nuk janë të shprehura atë shumë. Si që cekje dhe drejtoresha, fshatë i Barilev dhe Drenoft janë ndërlidhura. Në mes vete kem kusherin, jemi njerës gjaku, edhe nuk ka ndohë. Apo kupton, janë ndërsa kafë minore, që ndërsa
pak aty, pak aty, abdin, e shtyti njën i tjetër, po jo deri në atë pjesën për mu bullizu. Ne kemi edhe ndoshta fëmijë që kanë nevojat veçanta brenda shkollës, edhe asnjëherë nuk e kemi pa, ose nuk e kemi ndi, që është bullizu, ose është përçmu nga dikush tjetër. Kështu që vendosja kamerave është e mirë për të dyja palët, si për mësimdhënësit, si për nxënësit, mirë po saj për këtë pjesës së bullizimit, nuk besoj që shkollën tonë është theksuar. Drejtoresha kësaj shkolle tregon rezultatet e para të vendosjes së kamerave të sigurisë. Me vendosjen e kamerave kemi një siguri shumë më të madhe, edhe më precize, më efikase, ku gjithçka tek ne figuron më e qartë. Sot e kishëm një shembull ku tu kalu dy nxënëse rrokën, rastësisht, në preket preka. Edhe i murëm bisedu më zyre i vedo me kamera, se tash i kemi ngjarjen drejt për s'drejti, edhe ato dy shoqe po kalojnë, mirë po, ajo është prekje. Jo kjo ka thonë, jo ajo, kështu që me vendosjen e kamerave kemi me pas siguri shumë atë madhe, ku edhe kam e dhënë rezultate shumë pritshme, për shumë gjëra në saj përket shkollës. Por ajo mohon bullizmin të theksuar dhe zotohet në eliminimin e këtij fenomeni në shkollën ku ajo e menaxhon. Shkollat ku në përrëthina, se nifen në mes veti familjar janë kushere, mundet me ndodhja në gjakut, një gjakut ato, kemi shumë pak raste, mirë po edhe me ato pak raste që kemi, besoj që shumë shpejt do të eliminohen gjitha. A ka shkollën ku psikolog dhe pedagog? Po, psikologu është. Fal drejtorisë arsimit, kemi tash edhe psikologun. Pireva thot se bizneset të këtij komuniteti po i mbështesin në realizim të projekteve të shkollës. Po, dëgjo, Barileva është një fshat me 6.000 banor, ku kemi bizneset më dhonë fshatin tonë, ku unë i falimderona për zemërsisht gjitha bizneseve, ku kum gjetë për kraje. Në këtë shkollë, vijojnë procesin mësimor rreth 300 nxënës nga klasa e parë deri në të nëntën, vetëm në një ndrim. Ndërkaq, komuna e Prishtinës ka themeluar drejtorinë re, atë për siguri dhe emergjenca, drejtori kjo e cila mision të saj do të ketë sigurinë humane, sigurinë e komunikacion, sigurinë e grupeve të cënueshme, sigurinë apo mbrojtjen e mjedisit, sigurinë e hapësirës publike, qente ndacak, sigurinë e shkolla e çështje të tjera. Këta janë kamionet më të cilët bëhet grumbullimi i mbeturinave në kryeqytet. Punëtorët e kompanisë së mbeturinave pastrimi, pos punës së vështirë që bëjnë, ata po përballen edhe me pagat e ulta. Kurse nga kjo kompani kanë bërë të ditur se afër 20 milion euro janë borxhet ndaj kësaj kompanie. Me këtë rast u kanë bërë thirrje gjithë qytetarëve që kanë borxhe ndaj kompanisë ti kryejnë obligimet e tyre. Kta e punës për shumë punëtorë të kompanisë pastrimi nuk është fare e lehtë. Shtirë. Me 330 euro llogaritë jo ujë rrim. Sikurse mbledhja dhe grumbullimi i mbeturinave. Por, përveç që rrezikojnë shëndetin, ata po përballen edhe me problemet e tjera, si që janë pagat e ulta e mungesa e kushteve. Kështu thot Labinot Makolli, nën kryetari sindikatës e punëtorve në këtë kompani. Problemet punëtorë të pastrimit ballafaqohen me probleme bajegje të mëdha. Ata në teren gjatë operimit kanë telashe të mëdha sepse është amortizuar mekanizmi, kamioni dhe sidomos kontinjerat aty në shpesh herë dhe ju ndodh se duhet që ta shtyjnë kontinjerin për ta bërë zbrazën në kamion. Edhe punëtori jon duhet ta dini se ka vetëm 330 euro rrogën, pagën domethënë mujore, duke pas parasysh çmimet që vetëm kanë ngritje enorme ata në mbetur aty ku janë.
Mirë, me këtë rast ju sin sindikata, a keni kërkuar, domethënë, çonk nga pastrimi apo komuna në lidhje me, domethënë, zgjidhjen e kësaj çështje dhe cilat janë ndoshta diskutimet apo premtimet krahas kësaj? Çfarë po bëni ju si sindikat? Komuna e Prishtinës si ka dikun 77% aksione, domethënë është pronor kompaninë e pastrimit. Këtu përqindet jetër matur të kanë njësit komuna tjera. Ne kemë posë dhe takim me të premten me kryetorin e komunës zotin për parim Roma, të cilë ne kemi njëftu për problemet, të loshet, balafacimet e punëtorve tonë në për teren. Në ka prit mirë shumë, në ka premtu edhe që do të nëndimon që ta kalujmë këtë kri. Makolli pa ashtu theksoj se beson në zgjidhje në këti problemi pasi që kanë marë mbështetje nga kryetari i komunës e Prishtinës për parim Rama. Neve na bëni pagesë të fakturës për çdo muaj për gjitha anvisni që ka e në për teritorin e Prishtinës. Dhe më thonë, kur të na bën atë pagesë, pasaj ne me ato i bojmë pagat, shpenzime, cilat janë derivotet, prishe, kamionve, këtu më ro. Arbnora Ademi nga kompania pastrimi ka treguar se cilët janë faktoret që e kanë sjellur këtë situatë. Po, ne jemi duke balafaquar, gjendja kompanisë momentalisht nuk është gjendje jo e knaqme financiare, sigurisht se drejtë të kjo gjendje momentale kanë ndikuar shumë faktor, rritja çmimeve, mos pagesa klienteve, pastaj çmimi derivateve që është shumë i lartë tash e sa ku, dhe gjitha këto kanë ndikuar, mirë po, ne me gjithat po mundohemi gjatë gjithë kohës që të kryjmë shërbimin e mbeturinav, dhe shfrytëzoj rastin që këtu t'ju bëj thirrje gjithë qytetarëve të cilët kanë borxhe ndaj kompanisë pastrimi, të kryjnë obligimet e tyre në mënyrë që ne me të lehta kemi të kryjmë shërbimin dhe të ofrojmë kushte më të mira punëtorëve tanë. Sigurisht kur jeni ndër faktorët që përmende borqi, sa realisht është borqi pra që kanë qytetarët ndaj kompanisë? Klientët ndaj kompanisë pastrimi kanë afro 20 milion euro borqë, që do të thotë që nëse qytetarët fillojnë të kryen vazhdimisht gjatë muajve një shumë simbolike të borgjit të tyre, ne do të jemi shumë mirë, sepse ne jemi kompani me vetë financim, të gjitha të ardhurat i sigurojmë vetë dhe gjitha shpenzimet dhe gjitha kostet që nevojitën për kryen e shërbimit të largimit të mbeturinave i përballojmë me të hyrat që marrim apo që inkasojmë ndaj klientëve tonë. E këta punëtorë presin kushte më të mira. Maketnerit, pajisje teknike apo kamionet janë bajagit vjetruar, të cilët krijojnë defektet e tyre dhe ato defekte sigurisht që duhet të riparohen dhe të blehen pjesë të rezervë që kushton dhe ndikon në kosto dhe shpenzimet e kompanisë pastrimi. Megjithatë, ne gjatë gjithë kohës i kryjmë këto riparime dhe qoftë blerjet e pjesëve, çka do që automjetit të bëhet i funksionueshëm për kryen e shërbimit të largimit të mbeturinave, po ashtu edhe punëtorëve gjatë gjithë kohës brenda vitit mundohemi që t'i furnizojmë me uniforma verore dhe dimrore për një vit fiskal, po ashtu me dorza, me këpuc verore dhe dimrore, që të ofrojmë kushte më të mira gjatë kryerjes së shërbimit të mbeturinave, pasi që dihet që kontakti me mbeturinave liçi është nuk është mbeturina është e pandar dhe mund të jetë shumë i rrezikshëm edhe për punëtorët tonë gjatë kohë pas kohë. E në anën tjetër, grumbullimi i mbeturinave në kontenjer nga kompania regionale nuk bëhet çdo ditë dhe si që dhe shihet bëhet stërmbushja e kontenjerve. Ndarja mbeturinave të ricikluashme si që shihet nuk po bëhet edhe pse për këtë çështje është diskutuar ndër vite. Në shkolla janë mbajtur dhe trajnime për ngritjen e vedijes e qytetarve sa i për këtë ruajtjes e ambientit dhe përdorimit të kontenjerve. Kjo është deponia ilegale e mbeturinave ku nga qytetarët e pandërgjeshëm përmbushet dita ditës, përveç ndoqjes së ajrit, rrezikut nga ndonjë epidemi, kjo deponi ka dhënë edhe imazh të keq kësaj pjese të kryeqytetit. Pothuajse në shumë lagje është e njëjta gjendje me problemin e mbeturinave. Qytetarët kanë mendime të ndryshme sa i përket kaosit me mbeturina. Disa kërkojnë më shumë përgjithësi edhe nga bashkëbanuesit në ndërtesa. Sun kina me dalë për logit e që mu. E shenë edhe vetë. Katastrofë. Nuk e di. A dalë në herë me mledha. Në bërlogën të në undë kanë fajlë qytetarët bak.
si po qujn ku do bërlloqe. Edhe në këtë pjesë të lagjes Arbëria, mbeturinat kanë zënë vend. Po ashtu në lagjen Kalabria, gjendja nuk është më e mirë. Qytetarë të tillë që i hudhin mbeturinat në tokë, shihet se e kanë sjellur në këtë gjendje.